Përshëndetje të nderuar televizionistë, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, kundër të tjera do të ndiqni. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi zbriti pasdite në Rinas pasi përfundoi intervistimin 4 ditor në Hag nga prokurorët special që po hetojnë me dyshimin e krimeve të luftës. Ndërkohë në Morin kanë dalë bashkëpunëtarët e tij për ta pritur. Për ndryshimet kushtetuese palët do të ulen në tryezën e Këshillit Politik në fillim të javës. Socialistët konfirmojnë prezencën e kryeministrit Rama, ndërsa Basha nuk shkon, por dërgon sekretarin e përgjithshëm Gazmend Bardhi. Në mëngjes, presidenti Meta takoi sërish liderin e opozitës Basha. Nuk ka shkarkim të presidentit Meta, por vetëm këshillim. Ashtu siç Top Channel raportoi një ditë më parë, socialistët u tërhoqën nga shkarkimi në raportin e prezantuar sot zyrtarisht, ndërsa opozita parlamentare kundërshtoi. Një vit më parë mazhoranca nisi hetimin ndaj Metës për shkelje të rënda të kushtetutës. Sot janë regjistruar më pak raste të reja me COVID-19 në harkun kohor të 24 orëve. Janë 55 të infektuar dhe 77 të shëruar, por fatkeqësisht 3 persona nuk e kanë fituar betejën me koronavirusin. Në 2 spitalet COVID janë të shtruar 106 pacientë. 32 deputet shqiptar në parlamentin e ardhshëm të Maqedonisë së Veriut u cilësua fitore historike, ndërkohë para nisjes së negociatave për qeverinë e re në Shkup, Ali Ahmeti ka hedhur idenë e një tryeze të gjithë faktorit shqiptar atje, që si rrallë herë ka një përfaqësim të tillë në parlamentin e Maqedonisë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi zbriti pasdite në Rinas pasi përfundoi intervistimin 4 ditor në Hag nga prokurorët special që po hetojnë me dyshimin e krimeve të luftës. Zoti Thaçi nuk bëri asnjë deklaratë për gazetarët, ndërsa njoftoi se do t'i drejtohet shqiptarëve me një mesazh të shtunën në mbrëmje. Ndjeki Muhamet Veliu. Pas 4 ditë marrje në pyetje në Hag, mbërriti pasditën e kësaj të premte në aeroportin e Rinasit, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Presidenti ka qëndruar vetëm pak minuta për procedurën e vullosjes së pasaportave dhe është nisur për në Kosovë. Në Hag, zoti Thaçi u pyet në ndyshimin për krime lufte. Prokurori special ngriti akuzat që me 24 prill, por ato u bën publike ditën kur presidenti u nis për bisedimet Kosovë-Serbi në shtëpinë e Bardh. Në ditën e parë, pas 6 orë qëndrimi brenda godinës së gjykatës së specializuar në Hag, presidenti Thaçi deklaroi se kjo kohë ishte shpenzuar për diskutime juridike. 2 amerikan u vunë përballë njëri tjetrit. Avokati i presidentit Thaçi, Pierre Richard Prosper, përballë prokurorit special Jack Smith. Dita e 4 në Hag shënoi përfundimin e procesit të marrjes në pyetje të ish drejtuesit politik të UÇK-s, sot president, më e gjata për një nga politikanët kosovar që kanë mbërritur në Hag. Tani mbetet prokurorit dhe gjykatësit që të vlerësojnë me panshmëri dhe me mendje të hapur dëshmin time. Në çdo rast, më lejoni të theksoj se lufta e jon ka qenë e drejtë, sepse ka qenë luftë për liri. Një ditë përpara nisjes për në Hag, presidenti Thaçi deklaroi Top Channel sa i shkonte atje për të paguar çmimin e lirisë së Kosovës. Gjykata speciale për Kosovën ka afat deri në tetor t'i pranoj ose rrëzoj akuzat e prokurorit special Jack Smith për presidentin Thaçi, Kadri Veselin dhe 8 ish drejtues të tjerë të UÇK-s. Ndërkohë në Morin kanë dalë bashkëluftëtarët e presidentit Hashim Thaçi për ta pritur. Do të lidhemi tani me gazetaren tonë Alberta Ashani. Përshëndetje Alberta, ka mbritur presidenti Thaçi në Morin?
Përshëndetje Monika, në fakt presidenti Thaçi pritet të vijë nga momenti në moment këtu në kufirin e Morinës, ku ka atëruar në aeroportin e Rinasit. Për këtë arsye, siç e shihni, edhe atmosferën ka një numër të konsiderueshëm të ish bashkëluftëtarëve dhe jo vetëm edhe qytetarëve të shumë, të cilët janë përkrahas të presidentit Thaçi, por edhe të cilët ndoshta mund të jenë përkrahas të presidentit dhe Partisë Demokratike të Kosovës, ku përmeqen se kemi një në akt akuzë i përfshim edhe Kadri Veseli, kryetari i PDK-s, por që të cilët janë të bindur dhe mohojnë akuzat dhe pretendimet e prokurorëve të gjykatës speciale, por jo edhe të zyrës e prokurorit të specializuar, por dhe të ish prokurorit zviceran Dik Marti, se në luftën e ushtrisë lindimtare të Kosovës ka pasur anëtar të UÇK-s të cilët kanë kryer krime. Qytetarët të cilët janë mbledhur janë nisur drejt kufirit të Morinës, pavarësisht se po mundohen anëtar të ndryshëm të mbajnë në vijë që të mos e bllokojnë kufirin. Ata janë nisur në pritje të tij, i cili sipas informacioneve do të dalë me të ardhur në Morinë dhe do t'i filindrojë të gjithë ata të cilët e kanë përkrahur jo vetëm këtu në Kosovë, por edhe në diasporë me praninë e tyre tek gjykata speciale. Ne do të provojmë të marrim disa prej tyre, por edhe do t'ju lëmë në ndërkohë edhe me atmosferën e cila është këtu në kufirin e Morinës. Mirë, Alberta, ne shohim sigurisht atmosferën, ti na përcollë një panoramë të përgjithshme pikërisht nga pika kufitare e Morinës. Ne do të vazhdojmë të jemi në lidhje të drejtë për drejtë së bashku edhe në minutat në vazhdim. Ky është Top Channel. Për ndryshimet kushtetuese e palët ule në tryezën e Këshillit Politik në fillim të javës, socialistët konfirmojnë prezencën e kryeministrit Rama, ndërsa Basha nuk shkon, por dërgon sekretarin e përgjithshëm Gazmend Bardhi. Do të lidhemi tani me gazetaren tonë Elda Menga. Elda, të përshëndes. Diskutimi i ndryshimeve kushtetuese në tryezën e Këshillit Politik, apo i zbut tensionet mes palëve, edhe pse në takim nuk do të shkoj Basha? Po, Monika, është e vërtet, kemi një zbutje, por më shumë se sa zbutje duket si një armpushim i përkohshëm i opozitës jashtëparlamentare me kryeministrin e vendit Edi Rama, pasi pikërisht ai sot ka mbërritur në kërkesën dhe aty ku donte opozita jashtëparlamentare, pra rikthim në Këshillin Politik. Kemi pasur herët në mëngjes, ditën e sotme, një takim mes Ilir Metës dhe kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Lulzim Basha, ku sipas vetë presidentit janë dakordsuar se nëse do të kishte kërkesa shtesë apo edhe nisma kushtetuese, do duhet më parë të kalonin në Këshill Politik. Menjëherë pas këtij takimi, i cili është mbajtur pak dhir, ka reaguar edhe kryeministri Edi Rama në rrjetet sociale, ku ka lajmëruar se ishte i gatshëm të shkonte në Këshill Politik për të bindur si opozitën jashtëparlamentare, ashtu edhe opozitën presidenciale, ashtu sikurse e quan vetë kryeministri i vendit edhe oponencën që Ilir Meta i ka bërë ndryshimeve kushtetuese, për t'i bindur të dyja palët për rëndësinë që kanë ndryshimet kushtetuese. Por menjëherë pas këtij lajmërimi në rrjetet sociale ka ardhur edhe reagimi i opozitës së bashkuar, e cila nuk ka konfirmuar praninë e krerëve të opozitës në Këshillin Politik, por ka rikonfirmuar qëndrimin se duhet të miratohet marrëveshja e 5 qershorit pas një ndryshim, ndërkohë ndryshimet e tjera si dhe nisma kushtetuese do ishte e hapur për diskutime. Po ashtu, orët e fundit ka mbërritur edhe zëvendësimi ose më saktë konfirmimi nga ana e Partisë Demokratike që përballë Edi Ramës nuk do të jetë Lulzim Basha, por do jetë numri 2 i Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi. Pra ka pasur zhvillime, Monika, sa i takon politikës, si dhe tensionit të ditëve të fundit, ku me sa duket palët do përpiqen të gjejnë gjuhën e përbashkët ditën e hënë në orën 11 në ambientet e pallateve të kongreseve. Elda Menga, falenderoj për përshkrimin e detajuar të kësaj situate mbi zhvillimet më të fundit politike në vend. Nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka deklaron në një intervistë për Top Channel se kryeministri Rama do pushtet në tavolinë. Sipas tij, nëse kushtetuta ndryshon një anshëm, atëherë Rama do të jetë përgjegjës për destabilitetin e vendit. Ndryshimet kushtetuese kanë rikthyer përplasjet e forta politike në vend. Ndalimin e koalicioneve parazgjedhore, demokratët e shohin si taktik tinxare të kundërshtarit politik për pushtet. Rama nuk ka hallin e listave të hapura, ka thjesht hallin e heqjes koalicioneve, sepse shef ëndra prap me blerje votash, me blerje deputetës si bakti, është mësuar me këta që ka aty, dhe shef ëndra nesër që duke vjedhur votat dali partia e parë,
dhe pastaj blej edhe deputetët. Loja po bëhet domethënë e pisët siç mund ta bëj vetëm Rama, sepse ai do vetëm të marri pushtetin tavolin. Kaq. Kjo është e vetmja marrëveshje në thonjza që njeh Rama. Nëse kushtetuta preket në mënyrë të njëanshme nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka, paralajmëron reagim të ashpër opozitar, përgjegjësinë për destabilitetin e vendit ja faturon kryeministrit. Sot na u zbulua sovranist dhe papritur i tregoi vendin gjithë botës. Ja mu këtu thot pse? Vetëm për interes të tij personal. Po pengon integrimin dhe është gati ta çojë këtë vend edhe drejt destabilizimit, vetëm për të pasur ai një shans tjetër për të qëndruar mbase jo në pushtet, po për të bërë ato pazare që tashmë janë denoncuar. Në kupton që në një vend ku një person i vetëm kërkon vendos diktaturën, sigurisht që do ketë dhe reagim. Zyrtari demokrat thot se koha e fjalëve ka mbaruar dhe se kryeministri Edi Rama duhet i përmbahet marrëveshjes, kërkesë e cila i ka shkuar në kor edhe nga ndërkombëtarët. Dhe në këtë klim të acaruar për ndryshimet kushtetuese, mësohet se nuk do të ketë shkarkim të presidentit Ilir Meta, por vetëm këshillim. Ashtu si Top Channel raportoi një ditë më parë, socialistët u tërhoqën nga shkarkimi në raportin e prezantuar sot zyrtarisht, ndërsa opozita parlamentare kundërshtoi. Një vit më parë, mazhoranca nisi hetimin ndaj Metës për shkelje të rënda të kushtetutës. Ndjekim Muhamet Veliun. Siç edhe Top Channel ekskluzivisht një ditë më parë raportoi, socialistët në komisionin hetimor parlamentar nuk kanë gjetur fakte dhe provat mjaftueshme për t'i propozuar parlamentit shkarkimin e presidentit Ilir Meta. E gjithë betejë politike e socialistëve për t'ia ndërprerë mandatin Ilir Metës përfundoi me një fjali të vetme justifikuese mos shkarkimi, lexuar nga relatorja Klotilda Bushka. Është e qartë se kemi shkelje si në kuadrin e aktivitetit për zgjedhjet e 30 qershori 2019, ashtu edhe në emrimet e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Por që në gjykimin ton dhe në gjetjet e kryera nuk janë të tilla që të justifikojnë shkarkimin. Në pafuqi për ta shkarkuar presidentin, socialistët do t'i propozojnë kuvendit disa ndryshime ligjore. I rekomandon kuvendit rishikimin e dispozitave kushtetuese për të qartësuar kompetencat formale dhe substanciale të presidentit dhe parashikimin e tyre shprehjimisht në ligjin organik për institucionin e presidentit, për të përfshirë parashikime të qarta për mos bllokimin në të ardhmen të proceseve zgjedhore në vend, duke evituar krijimin e precedenteve që dëmtojnë demokracinë dhe të drejtat e njerëzit. Antarët e opozitës u larguan nga komisioni hetimor duke mos u pajtuar me qëndrimin e socialistëve ndaj presidentit. Veprimtaria e këtij komisioni është një lloj si të kthehej në pikën 0. Nuk flitet më për shkarkim të presidentit të Republikës. Për shkak se nuk ishit paf ta çonit Ilir Metën përpara përgjegjësisë të shkelcit të kushtetutës, e kanalizuar debatin me pretendimin duke ngatruar çështjen e 30 qershorit për cilën ky komision me emrimin për cilën ky komision u ngrit me emrimin e antarëve të gjykatës kushtetuese. Megjithse e ka shkelur presidenti i Republikës kushtetutën, ju kërkoni që ky president, kushdo qoftë, të mos marrë ndëshkimin që i takon. Socialisti Bashkim Fino e kundërshtoi propozimin e Ulsimanjës për hartimin nga ky komision të një rezolute që do ta këshillonte presidentin, si të cilën vazhdim. Çfarë rezolutë do bëjmë ne? Të bëjmë rezolutë, i themi presidentit kujdes atje, kujdes këtu, bë këtë, bë ato, po kush është ai president që të dëgjon ty dhe mua? Komisioni hetimor do të mbledhet përsëri të hënën për të votuar raportin final, që i dërgohet kuvendit. Sot janë regjistruar më pak raste të reja me COVID-19 në harkun kohor të 24 orëve. Janë 55 të infektuar dhe 77 të shëruar, por fatkeqësisht 3 persona nuk e kanë fituar betejën me koronavirusin. Në 2 spitalet Covid janë të shtruar 106 pacient. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë njoftoi se nga nesër do të ndryshojë orarin e bilancit. Të dhënat zyrtare nuk do të jepen më paradite, por pasdite në orën 16. Ndjekim Sidorela Gjoni.
Në 24 orët e fundit, 55 persona kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, ku prej tyre 39 janë raste nga Tirana. 77 persona janë shëruar, teksa fatkeqësisht, ashtu si dje, 3 persona kanë humbur jetën. Një 52 vjeçar nga Tirana, një 57 vjeçar nga Kuksi dhe një 59 vjeçar nga Korça kanë humbur betejën me COVID-19 pas disa ditësh në terapi intensive. Shqetësues mbetet fakti se në 2 spitalet COVID, numri i pacientëve të cilët kanë nevojë për trajtim spitalor rritet ndjeshëm. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 431 testime si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar pozitive 55 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si më poshtë vijon. 39 raste në Tiranë, 4 në Vlorë, 3 në Kukës, 2 në Durrës, Kruj, Kavaj, nga një rast në Shkodër, Elbasan, Kamës. Aktualisht po trajtohen në 2 spitalet COVID 106 pacient, 9 në terapi intensive dhe 1 i intubuar. Është zbuluar një skemë mashtrimi ku të përfshirë janë 14 persona, mes të cilëve mjek dhe ish personel shëndetësor të Institutit të Higjienës, Inspektoriatit Shëndetësor dhe Poliklinikave. Ata ndërmjetësonin përbërjen e tamponeve të COVID-19 në këmbim të një shume deri në 10.000 lekë të reja. Ndjekim Andi Borën. Policia dërgoi në pranga 14 persona, mes tyre mjek dhe ish mjek të Institutit të Higjienës, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor dhe disa poliklinikave në Tiranë. Pas 4 muaj jetime të drejtuara nga Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion SPAK, u zbulua që këta persona janë përfshirë në korrupsion pasi ndërmjetësonin me qytetarë të ndryshëm me qëllim që ata të bënin tamponin për COVID-19, kundrejt pagesave që varionin nga 5 deri në 10.000 lekë të reja. Të arrestuarit po ashtu u siguronin libreza shëndetësore të cilat ishin fiktive, shtetasve që nuk ishin nënshtruar vizitave mjekësore, duke përfituar 2.000 lekë të reja për çdo librezë. Mjekët dhe ish mjekët në këmbim të mos ndëshkimit me gjop të subjekteve që janë konstatuar me shkelje të kushteve higjieno-sanitare kanë marrë shumë parash nga 5 deri në 10.000 lekë të reja. Policia arriti të sekuestroj 1.5 milion lekë të reja dhe 2.500 euro, të cilat u gjetën në shtëpinë e njërit prej mjekëve të arrestuar. Pa ashtu sekuestruan 35 libreza shëndetësore të gjetura në disa biznese në Tiranë, si dhe certifikatat dezinfektimi dhe dokumente të ndryshme mjekësore të lëshuara në mënyrë fiktive nga këta punonjës. Gjykata e posaçme ka kërkuar arrest me burg për 2 mjek, arrest shtëpie për 9 mjek dhe ish mjek dhe pezullim të ushtrimit të detyrës apo shërbimit publik për 3 mjeket të poliklinikave shëndetësore në Tiranë. Akuzat që SPAK ka ngritur ndaj tyre janë për korrupsion pasiv i kryer më shumë se një herë dhe në bashkëpunim, ushtrim ndikimi i palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, falsifikimi dokumenteve dhe shpërdorim të tyre. Policia ka njoftuar se hetimet do të vijojnë për të vënë të tjerë persona përpara drejtësisë të përfshirë në këtë skemë korrupsioni. Për shkak të pandemisë, mujahedinët e zhvilluan samitin e tyre online me 10 të ftuar nga e gjithë bota. Presidenti i Këshillit të Rezistencës, Mariam Rajavi, tha se ky samit është zëri i rezistencës 40 vjeçare e popullit iranian që kërkon liri. Për herë të parë pas 16 vitesh, opozita iraniane dhe mujahedinët e zhvilluan samitin e tyre vjetor online për shkak të pandemisë së COVID-19. Me prezencë të figurave politike nga mbi 100 vende të botës dhe rreth 30.000 pjesëmarrës virtual, fjalën kryesore e mbajti presidentja e Këshillit të Rezistencës iraniane, Mariam Rajavi. Nga kampi Ashraf 3 në Manz, ajo tha se ky samit është zëri i rezistencës 40 vjeçare të popullit liridashës iranian. Buzurgtarin, tulanitarin. Angazhimi ynë i parë është se ne, populli i Iranit dhe rezistenca iraniane, do ta përmbysim regjimin klerikal dhe do ta rifitojmë Iranin. Angazhimi ynë i dytë është se ne, populli i Iranit dhe rezistenca iraniane, do të ndërtojmë një Iran të lirë dhe demokratik. Dhe angazhimi ynë i tretë është të mbetemi besnik ndaj sovranitetit dhe votës së popullit ton, të mos kërkojmë pushtetin me çdo kusht, por të themelojmë lirinë dhe drejtësinë me çdo kusht, të mos kthehemi kurrë më tek diktaturat e shahut e të mullahëve. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ish kreu i Bashkisë së New Yorkut, Rudy Giuliani, tha se regjimi iranian është në buzë të greminës. Njerëzit e Iranit po jetojnë në presion dhe tirani dhe u themi atyre që kjo mbledhje është për ta dhe se kanë mbështetjen e gjithë botës deri në nivelet më të larta të qeverive. Ka shumë të ngjarë që ju do t'ju identifikojnë dhe t'ju thrasin në burg nëse kundërshtoni regjimin, ka gjasje edhe të vriteni. Por pavarësisht kësaj protestat nuk po zvoglohen, por zmadhohen gjithnjë më shumë.
Kam besim që Mariam Raxhavi do të transformojë jo vetëm Iranin, por edhe lindjen e mesme, edhe një pjesë të madhe të botës. Fiksfare vijoi investigimin për rezortin Morava Resort në Korçë, ku rezultoi se nga viti 2017 deri në vitin 2020, ndërtimi u 10 fishua. Madje me vendime të dyshimta, ndërtimet pa leje u legalizuan në mënyrë arbitrare vetëm me emrin e një bashkëpronari, pavarësisht se rezorti kishte 2 ortak. Emisioni denoncoi skandalin me dokumente të falsifikuara. Më tet Korrik, emisioni investigativ fiksfare faktoi me zë, figur por edhe dokumente ndërtimet e 10 fishuara në Morav Resort në Korçë. Madje në momentin që gazetarët shkuan në këtë kompleks, paralizoshin punime që nga themeli, dhe një ditë pas transmetimit të këtij investigimi nga fiksfare, oficerët e policisë gjyqësore të prokurorisë së Korçës shkuan pranë kompleksit Morava Resort duke bërë këshyrjen e ndërtimeve pa leje. Ata morën në pyetje një nga ortakët e këtij kompleksi, i cili nuk ishte në dieni të këtyre ndërtimeve. Me njëherë pas verifikimeve të para, pa kaluar as 24 orë nga publikimi i këtij skandali, policia e Korçës shpalli në kërkim ortakun tjetër, Arben Reli, i cili është autori i këtyre ndërtimeve pa leje. Eksperti kriminalist Gjevair Qeloaliaj, me një përvojë pune 31 vjeçare, i cili ka drejtuar edhe Institutin e Policisë Shkencore, doli në përfundimin se nënshkrimi i ortakut Sefedin Bajraktari në deklaratën notariale është i falsifikuar. Ka një konkluzion shumë konciz dhe shumë korrekt, që nuk duhet janë nënshkruar prej tij, nuk janë nënshkruar prej tij. Ka përpjekje për të qenë afër modelit nënshkrimit të zotërisë, mund të them i rëndom, mund të them profesional, por kjo nuk është fushë, nuk është në këtë moment sepse nuk ka qenë objekti i ekspertimit tim. Ndërkohë dokumenti fals u shoqërua me pasaport të skaduar, por si u përpilua përpara noteres Margena Çela. Gazetarët e fiksfare shkuan disa herë në zyrën e noteres për ta pyetur si e përpiloi këtë akt pa njërin firmëtar. Mbas të ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale, nuk mund të jap asnjë lloj deklarim, konfirmim, shpjegim përveç se organeve kompetente, prokurori, gjykat. Fiksfare ka mësuar se përveç falsifikimeve të nënshkrimeve me dorë dhe të shtypura të deklaratës, bashkëlidhur këtij akti është edhe fotokopja e pasaportës së vjetër të ortakut, Sefedin Bajraktari. Akti notarial pretendohet se është realizuar në datën 3 maj 2011. Dhe sipas këtij dokumenti, pasaporta e ortakut është e vjetër me numër Z, e cila ka dalë jashtë përdorimit në vitin 2010. Në maj 2011, Sefedin Bajraktari ka pasur në përdorim një pasaport biometrike. Ky është një tjetër fakt që vërteton se deklarata notariale është totalisht e falsifikuar, por edhe për këtë fakt, notaria nuk pranoi të jap asnjë shpjegim. Një 46 vjeçar humbi jetën në mënyrë tragjike në fshatin Kamenic në Korçë, pasi shpërtheu një granate vjetër ndërsa ishte duke punuar në një shtëpi. Ndjekim Doriela Çulen. Një 46 vjeçar humbi tragjikisht jetën në këtë ndërtesë të vjetër teksa ishte duke punuar. Hekuran Kalo, viktima, mësohet se ishte duke gërmuar për të nxjerrë materiale, gur dhe inerte të tjera, të cilat do t'i përdorte për të sistemuar një mur të vjetër në një resort të mbyllur ku ai ishte punësuar si punëtor mirëmbajtje. Shpërthimi një granate të vjetër teksa ishte duke gërmuar në pjesën para kësaj banese, u bë shkak që babai i 3 fëmijëve të mitur të plagoset rënd dhe të humbasë jetën brenda pak minutash. Në momentin e ngjarjes së bashku me të kanë qenë duke punuar edhe 2 persona të tjerë, të cilët kanë lajmëruar menjëherë ambulancën. Sipas dëshmitarëve, shpërthimi ka qenë i fortë dhe është ndjerë në të gjithë zonën. Kjo para një ore pati një shpërthim, por që shumë i fuqishëm shpërthim. Në moment dolëm, unë jam me shtëpi këtu afër. Dolëm dhe pam që ishte plasur një bombë. Hekurani ka qenë duke punuar në të duke nxjerrë gurë. Dhe gurët për të quar tek resorti. Ka shpend në vespurime makina, ambulanca erdhi me njerë, arriti në rrugës e morën, dhe shpu prapa tjerë, këtë që ndodhi. Ndërtesa ku po punonin viktima dhe 2 personat e tjerë ishte pranë zonës së banuar, por fatmirësisht, në banesat ngjitur saj nuk janë shkaktuar dëmë. Zgjedhje lokale, zhvillime politike, tërmeti nëntori dhe pandemia e muajve të fundit ishin ngjarje dhe zhvillimet kyçe që shenjuan sezonin e emisionit të Open në ekranin e Top Channel për këtë sezon që u mbyll dje në mbrëmje.
Emisioni Open I gazetares Eni Vasili uli mbrëm në Top Channel si pari në një sezoni të mbushur plot me sfida, emocione dhe të papritura. Maratona e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit 2019 në kushte normale duhet të ishte e fundit për vitin e kaluar, por nuk ndodhi kështu. Fillimisht tërmeti I 26 nëntorit që I mori jetën 51 personave dhe shkaktoi dëme të shumta materiale dhe më pas pandemia e shkaktuar nga Covid-19, e cila fatkeqësisht vijon ende të marrë jetë njerëzish edhe në Shqipëri, bën që emisioni Open të kalonte nga maratona në maraton. Katër herë në javë, nga e hënana të enjte, nga ora 21 deri në orën 24, Open u kthye në pikë referimi për të gjithë qytetarët me të ftuarit e shumtë dhe të përzgjedhur në studio dhe raportimet e drejtë për drejta nga terreni të gazetarëve të Top Channel. Përgjatë këtij sezoni të jashtëzakonshëm, në momentet më decisive, pjesë e Open u bën kryeministri Rama, presidenti Meta, kryeopozitari Basha, krerët e politikës në Kosovë, inxhinierët, mjekët dhe ekspertët më të mirë në vend dhe padyshim analistët e përhershëm të emisionit. Por mua shifrat janë optimista. Plumpi pero ëndra e çdo fisi, sigur ta kishin ndaj. Temat më të nxehta të aktualitetit dhe kauzat kryesore si protestat e banorëve të Astirit në Unazën e Re, apo qëndresa për mosprishjen e teatrit kombëtar, u trajtuan me profesionalizëm dhe u orientuan në interes të shikuesit dhe të palëve të prekura. Me më shumë se 110 emisione brenda këtij sezoni, të ftuar pafund dhe qindra orë transmetimi, janë në vetvete një sfidë që Open I ka vendosur vetes për sezonin e ri, I cili do të nisë në muajin shtator. 32 deputet shqiptarë në Parlamentin e ardhshëm të Maqedonisë së Veriut u cilësua fitore historike, ndërkohë para nisjes së negociatave për qeverinë e re në Shkup, Ali Ahmeti ka hedhur idenë e një tryeze të gjithë faktorit shqiptar atje që si rrallë herë ka një përfaqësim të tillë në Parlamentin e Maqedonisë. Kur BDI-ja I dha fund koalicionit të vet me VMRO-DPMNE që qeveriste prej 10 vjetësh duke u bashkuar me socialdemokratët, u duk se po farkëtohej një aleancë e re afatgjat. Së bashku mund të vazhdonin të ndiqnin agjendën e shumë lëvduar pro-perëndimore, teksa arritën vulosjen e marrëveshjes historike të emrit me Greqinë. Zgjedhjet e së mërkurës e rikthyen Bashkimin Demokratik për Integrim në pozicionin vendimtar të partisë më të madhe shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Nuk do t'ishte e vështirë në këto momente të mendohej se LSDM-ja dhe BDI-ja do ta vazhdojnë së bashku rrugën e tyre. Por në fakt nuk është dhe kaq e lehtë. 12 muajt e fundit të qeverisjes së koalicionit u shoqëruan me grindje të vazhdueshme dhe gjatë fushatës socialdemokratët e Zaevit e kritikuan BDI-n për korrupsion dhe nepotizëm. Veti kryeministri u premtoi votuesve të tij se do ta çonte në opozit partinë shqiptare, e cila praktikisht ka qenë partner e koalicionit në qeveri të ndryshme, pothuajse pa ndërprerje që nga viti 2002. BDI-ja u kundërpërgjigj duke kërkuar që kandidati I saj të jetë kryeministër në këmbim të çdo aleance të ardhshme. Tani VMRO-ja, edhe pse doli e dyta në zgjedhje, paralajmëron se mund ta formojë edhe ajo qeverinë e re. Kreu I saj, Hristian Mickoski, thotë se LSDM-ja pa lëvizjen Besa, me të cilën është në koalicion, ka më pak mandate se sa partia e tij. VMRO-ja mori 44 vende në parlament dhe LSDM-ja 46, nga të cilat 4 janë televizjes Besa, dhe po t'i ishin ato, partia e Zaevit del me më pak ligjvënës në kuvendin e ri se sa forca kryesore politike e opozitës. Mickoski u shpreh se është I hapur të diskutojë me çdo parti për koalicionin qeverisës, nëse I jepet të drejta VMRO-s për të formuar qeverinë. BDI-ja kërkoi unifikim të shqiptarëve përpara zgjedhjeve, thirrje këto të ri për të rira edhe tani. Por lëvizja Besa është skeptike dhe kujton se partia e Ahmetit të njëjtën gjë bëri në vitin 2016 duke imponuar deklaratën e përbashkët të partive politike parlamentare shqiptare, por më vonë, siç thot ajo, u pozicionua në qeveri dhe e harroi. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kandidati I pritshëm demokrat për president Joe Biden ka dalë kohët e fundit me një agjendë ambicioze për ekonominë, nëse zgjidhet në shtëpinë e bardhë, kundryshon vizionit I nga I presidentit Donald Trump për ekonominë. Detajet I sjell dhe tani kolegu I Zërit Amerikës në Washington, Ilir Ekonomi. Ilir, të përshëndes, atëherë ku dallohet kjo agjendë e kandidatit demokrat? Përshëndetje Monika, ekonomia natyrisht është në mendjen e të gjithëve tani që na ndajnë vetëm pak muaj nga zgjedhjet e nëntorit dhe ajo pret të rigjallërohet pas tronditjeve që vazhdon të pasojë nga pandemia dhe kandidati I pritshëm demokrat për president Joe Biden, themi pritshëm sepse
ai do emërohet nga kuvendi zyrtarisht, po e shfrytëzon pra këtë rrethan për të dalë me plane mjaft ambicioze, mjaft të kushtueshme për rigjallërimin e ekonomisë nëse zgjidhet, dhe me agjendën e tij ai synon të forcojë mbështetjen në radhë të progresistëve, siç quhen këtu, dhe shtresave punëtore në shtetet kryesore industriale, ku do të zhvillohen edhe betejat më të ashpra mes tij dhe presidentit Trump që lufton për të rizgjedhur, por planet e Bidenit do të shtonin triliona dollar në shpenzimet qeveritare gjatë dekadës së ardhshme, në një kohë ku shpenzimet për të luftuar ndikimin ekonomik të koronavirusit po e rrisin deficitin buxhetor në nivele të papara, më saktë 3,7 trilion dollar deri në fund të vitit. Dhe këshilltarët e zotit Biden thonë se të gjitha këto do të financohen nga rritja e taksave, kryesisht ndaj të pasurve. Presidenti Donald Trump nga ana e tij ka thënë se zoti Biden po bën plagjatur duke kopjuar agjendën e tij Amerika e para. Ai tha në një rast se po vërtet këto janë gjërat e duhura, gjërat që duhen bërë, por dallimi është se zoti Biden nuk i realizon dot ato. Edhe presidenti Trump është përpjekur t'i mbrojë vendet e punës dhe industritë amerikane për duke ulur taksat ndaj korporatave, pra e kundërta e asaj që kërkon të bëjë kandidati Biden. Këtu është ndryshimi kryesor, do të thosha. Pra është një garë, Monika, një garë zgjedhore ku ekonomia do të jetë ndër temat kryesore në mos më rëndësishme në muajt që mbeten deri në zgjedhje. Ja, do ta shohim në vazhdim si do të shkojë. Ilir Ekonomi, të falenderoj për këtë informacione. Për tre çmimet e librit të karantinës në garë ishin 82 vepra që nxitën shkrimin në muajt e izolimit. Ndjekim Jetona Koçibelli. Bisedat e 5 grave për karantinën, të sjella dhe të treguara nga shkrimtarja Vera Bekteshi në grupin Bella Ciao, një komunikim nëpërmjet WhatsAppit, ku ato na tregojnë historinë, por edhe natyrisht reflektimet dhe mendimet e tyre në lidhje me këtë gjëm, si Covid-19 që përcënoi botën. Për të gjithë ne që jemi sot këtu, dhe për të shumë të tjerë në botë, letërsia është shumë e rëndësishme. Unë personalisht jam shumë mirënjohës asaj, edhe për faktin se gjatë viteve të gjata të internimit, duke lexuar letërsi të zgjedhur, arrita të shpëtoj mendjen dhe shpirtin, kurse gjatë periudhës së vështirë të tranzicionit, veçanërisht e vështirë për disa nga ne, letërsia më shpëtoi duke e shkruar. Një tjetër çmim shkon në Kosovë. Romani Iliri, me autor Lum Gashi, na sjell historinë e një të riu i cili mundohet në jetën e përditshme t'u përshtatet kushteve, por e t'i bindet një pronari në të cilin ai punon. Të gjitha këto e bëjnë që të mendoj hikjen drejt perëndimit. Çka u vlerësua ishte pikërisht natyrshmëria dhe stili pas forcime, me të cilin autori kishte shkruar këtë roman. Për emrin e autorit, edhe një herë, unë sot dhe ambasada e Kosovës, gjithë lexues në Kosovë janë krenar me autorin, edhe padyshim se në që do t'jesim aty tjetër. Faleminderit. Një tjetër çmim shkon drejt periferisë në Librazh, ku i riu Ervin Nezha, nëpërmjet tregimeve të zgjedhura, e kthen edhe një herë vëmendjen tek gjinia e traditës dhe rrëfimit të tregimeve shqip. Duke qenë se sot është një festë për letërsinë shqipe, 44 vite më parë nuk ishte festë, sepse një ditë si kjo janë pushkatuar 2 poet nga Librazhi, Genc Lega dhe Lison Gloshpa. Kështu që unë e ndjej si detyrë morale, domethënë edhe si patrioti tyre, duke qenë se janë nga ka qelluar ti nga Librazhi, që këtë çmim domethënë ta dedikoj për ta. Ka qenë një konkurs i diskutuar, por mua më vjen mirë që në finale të tij ka pasur 82 dorë shkrime, çka i ka bërë punën e juristë jo të lehtë, pikërisht dhe gjykimin e tyre.